Kryeministri Edi Rama është pritur me protestave në qytetin verior të Kukësit pas ditën e së martës. Kryeu i qeverisë pasi përfundoi takimin e Tropoj u vëlltoi në drejtim të aeroportit të Kukësit me helikopter. Qytetarët të mbështetur nga përfaqësuesit të opozitës kanë marshuar në drejtim të aeroportit. Ata janë përplasur me forcat e policisë, ku kanë arritur të çojnë kordonin policor plot 5 herë. Në protestën e opozitës ishte edhe veja poetët e ekzekutuar nga regjimi komunist Hafzin Ela. Edhe mu më kalan 30 vite e sot s'kam demokraci, unë s'dalë, mu nuk më thatë polici mos dilë, unë prap janë burë në balatin tim. Unë s'kam ndryshu fare, jam ma kesin në diktaturë, s'kam buk me granë, s'kam ilaqe me blesë, s'kam lekë, s'kam drita me pagu. Protestuese të bashkët vintin e vranë që ka qenë njeri u i drejtë, që ka qenë njeri u i ndeshëm, që ka qenë njeri u intelektual, që ka dashë Shqiprin, lirin. Edhe nuk e deshi i doli përbal diktaturës, diktatyra enveriste, komuniste, gjakpirste, pashpirste, për jetën time, për fatin tim, për bashotin tim. Përnda gjitha të zeza i kemi, kam të drejt me protestu dhe me shku me shkull, atje ku ashtë. Po së mle policia, nuk e vras me armë, se nuk jemi ne hakmarës. Kryetari Partisë Demokratike të Kukësit, Arif Rexhmati, i konfirmoj që në datën 30 qershor në këtë qytet nuk do të ketë zgjedhje. Ne jemi të vendosur që të mos lejojmë kriminal të tillë, hajdut të tillë, njerëz që pa kredibilitet në Kukës, njerëz që nuk janë në gjendje që të udhtojnë me tokë, por vinë me aeroplan dhe helikopter, ata nuk i duhen kuksianëve, nuk i duhen shqiptarëve dhe si të tillë, jemi të vendosur që me 30 qershor të mos lejojmë zgjedhje farsë, të mos lejojmë rikthimin e monizmit në Shqipëri. Kryeministri Edi Rama ishte i shoqëruar në qytetin verior me qindra forca policore dhe ato speciale, të ardhura nga Tirana.